realisht ne jemi nda, sepse kemi qenë në numër të pakt, po jemi nda me Ademin gjithmonë, i kemi nda detyrat, se cili Ademi ka posë një grup, në cili në mund ka shku në aksion, unë një grup, dhe Jakup Nura, gjithashtu, Ilazi, shu që i kemi nda detyrat, në mund nuk kemi deshe të jemi gjithë në një, pikë, po gjithmonë domthonë kur kemi bë aksion kemi jemi ndarë sepse kemi dëshë çojna mesazh fillimisht te një pjesë e shqiptarëve të asaj kohe që nuk besonin që ka burr që guxon me vra policer. Megjithatë familja juaj ka ditë që ju jeni të kyçur komplet. Absolut. Pastaj ju keni lëviz në konspiracion, keni qenë një kod gjatë të familja Jashari, si ishte një jetë e zakonshme e komandantit legendar, pastaj e Hamz Jashari të tjerëve? Po, në atë kohë nuk ka qenë e letë me qëndru i armatosur në shpi, edhe pse ne nuk kemi qëndru vazhdimisht në përshpi ato. Po, si do mos kohë të fundit, Ademi dhe Hamza, shumicin e kohë të fundit e kanë kalu në shpinë e tyre, edhe pse ka qenë një fabrikë e municionit, që është vëzhgu vazhdimisht nga fabrika municionit, është një pirg i ujit, në mund që është në një lartësi kogja lartë, nuk e di sa metra sakt, po që është për cilë dhe familje Jashari ka ditë sakt, e kemi ditë edhe ne. Po, ne kishëm vendosë, unë e kam thonë edhe në një emision, unë asë një herë, unë dhe shokët e mi nuk e kemi mendu në herë që kena me posë fatin, në mund që me masivizu masën dhe me ndodhë një luft frontale me Serbinë. E kemi me ndodhë vetëm vdekin. Ne kemi desht me konë shambull se si duhet me vdek për këtë vend. Përveç, dhe bëthonë familje Jashari, ka pas të një rast kur familje Lushtaku është sulmuar nga forcat policore serbe, kanë hymë brenë? Jo, dhe mund tentativa për me ardhë kanë qenë jo të ralla, po mrena në atë kohë kanë ndodhë vetëm një herë në familjen time, kur unë kam qenë në Gjermuni, kur kam shku me Ademin, me komandantin legendari Ademi Jashari, kur kemi shku me një mision që të shkojmë në stërvitje ushtarake në Shqipëri. Dhe atëherë ishin protestat dhe demonstratat, mund kishë ndodhë një rast në vitin 90. Po vlasim 1990, të thonë. Na po volim për vitin 1990, kur ne kemi shku në Zvicër dhe e kemi bo pregaditin për me shku në stërvitje ushtarake në Shqipëri. Po. Dhe une kam qenë në Gjermoni për shkak që familial, u kemi shku në Zvicër, jemi morë vesh që kur duhet me unisë për Shqipëri, e kemi caktu njerëzit kush kanë me shku në stërvitje ushtarake, natyrisht një matë besushëm të Ademit dhe tonë, dhe njerëzve tonë që ne kemi njoftë, dhe une patkesisht e kom marrë një mesaj nga vllai që kom posë në Gjermoni, i ka posë në atë kohë 4 vajza dhe një djalë, dhe më tregon vllai që djali tina ka kancer një vjet, dhe une ndona me Ademin, Ademi e këta jetë në Kosovë, dhe me grupin që e këshum caktu, ne bashk, shkon në stërvitje ushtarake, kurse une shkoj në Gjermoni të vlau, për arsye se mjeku i cili e kish, ja kish zonë në lajmin vlaft, i kish zonë që djali nuk ka jetë gjatë, dykun ka 10 ditë, dhe vlau mu lutë shumë që une të rrimë me fëmijët e tina në Gjermoni, dhe ajta me djalin dhe vjen në Kosovë, dhe faktikisht ndodhi aja që na tha mjeku, sepse djali vëlla vdiq, dhe ne të pame, vinë policia sërbe dhe e marrin peng dy nipat mi, një djali të motrës dhe një djali të agjës, dhe me veti hynë në familjen time, dhe e kontrollojnë familjen, ma gjojnë një pushk edhe fishek dhe i thojnë vllau tim, thot, a dini pse kemi ardhur, thot, e dim që Samia nuk është këtu, po e dim që është i armatosur dhe ai shoqërohet shumë me Ademin dhe me Homsen.
dhe arsyeja është kjo, me siguri që ne kena me ndjek dhe kena me kap gjall edhe Samin, po edhe bashk, edhe shokët e tina, apo bashk fshatarët e mi.